Shtetet e Bashkuara mbështesin integrimin euroatlantik të Ballkanit Perëndimor dhe bëjnë thirrje për vazhdimin e reformave. Në një seancë të Komisionit Amerikan të Helsinkit, pjesëmarrësit duke marrë shkasë edhe nga ngjarjet në Ukrainë theksojnë se sa e rëndësishme është që angazhimi amerikan dhe i Bashkimit Evropian të vazhdojë për një Europë të lirë dhe në paqe. Për Ballkanin, pjesëmarrësit në seancë thanë se roli aktiv do të thotë inkurajim reformash drejt integrimit euroatlantik. Senatori Cardin ka thënë se ky mision është ende i pafërfunduar në Ballkan. Ky është një rajon i rëndësishëm për Shtetet e Bashkuara. Megjithatë, Ballkani Perëndimor nuk është më sken konfliktesh të dhunshme siç ishte para dy dekadash, ne na është dashur të kushtojmë burime të konsiderueshme financiare, diplomatike dhe ushtarake për të vendosur paqen, për të inkurajuar reforma demokratike të nevojshme për ta mbështetur këtë rajon. Ndërsa Zoti Hojty i tha se integrimi euroatlantik është rruga më e mirë për të arritur objektivin e demokracisë, por theksoi se sfidat vazhdojnë të ekzistojnë. Përparimi arrihet më shpejt kur udhëzit politik dhe aktorët e tjerë lënë pas mënyrën e vjetër të dvepruarit, tha ai duke përmendur si shembull Kroacinë. Për sa i takon Shqipërisë, Zoti i tha se me shtyrjen e dhënies së statusit të vendit kandidat, Shqipëria sy dakoi që të dëshmojë përparim të mëtejshëm në qeverinë e re në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. I bëjmë thirrje qeverisë dhe opozitës në Shqipëri që të punojnë së bashku dhe të arrijnë rezultate për të fuqizuar argumentat për një vendim pozitiv, tha ai.